Camellia Hotel and Spa është biznesi i radhës, jam këtu me Evelinën. Përshëndetje Nikol. Është menaxhere dhe njëkohësisht vajza e krijuesit të Camellias. Shumë e vërtetë. Faleminderit që jeni pjesë e Awards 2025. Përshëndetje Nikol. Fillimisht duhet t'ju falenderoj shumë për ftesën dhe mbi gjitha për çmimin me të cilin na keni nderuar. Unë në emër të bordit drejtues edhe të gjithë stafit, padyshim ato janë bashkëftarët tanë shumë të rëndësishëm, duam t'ju bëjmë një falënderim shumë të përzemër. Është kënaqësia jona që të përzgjedhim biznese të cilët kontribuojnë në Shqipërinë tonë të bukur. Padyshim. Si ka nisur, cilat janë ato idetë e para të startit të Camellias, pra në këtë evolucion për 15 vitesh në treg? Atëherë, Camellia nuk ka nisur rastësisht. Le të themi që ky udhëtim jonë në fushën shumë të bukur të turizmit daton që në vitin 1993, ku prindët e mi kthehen dhe të gjitha kursimet e tyre që kishin mbledhur në emigrim në Zvicër, hapin një hotel të vogël prej 10 dhomash dhe një bar restoranti si dhe pizzerie, që ishte risi për kohën, flasim në 93-shin. Aty vazhdojmë me punën, krijojmë një kapital dhe më pas marrim guximin, gjithmonë prindët e mi asë koha nuk kisha lindur, dhe hapin Camellia 1 në zonën e Urës së Dalanit të Durrës. Ishte një restorant, që të themi për kohën shumë avangard, që nga arkitektura, që nga gjelbrimi, se prindët e mi më parë merreshin edhe me tregti lulesh, janë të çmendur për lulet, ajsa edhe nga shtëpia e luleve që ishte në Shjak, edhe emrin e resortit ia vën Camellia, është emri një trëndafili shumë të bukur. Më pas, nga Camellia 1 aty patëm shumë sukses, falë Zotit, hapëm Camellia 2 në zonën e Golemit. Ishte një vilë e vogël, dhe aso kohë kur ne blem prej 10-15 dhomash dhe më pas ne shtuam dhe bëm diçka shumë të bukur dhe më të madhe. Më pas, investimi jonë vazhdon, sot me Camellia 3, Camellia 3 Resort and Spa. Camellia 3 vjen me një investim i ri, një risi tjetër, sidomos për të njëjtën rrjet biznes. Po. Një hotel chain, mund të themi. Kjo ishte që ne synonim të bënim. Siç po thoya në 2010 ne startojmë me ndërtimin e Camellia 3. Ishte një risi për kohën, pa diskutim, përbëhej nga një pishinë underground, një spa, ishte edhe një pishinë tjetër në terracën e katit të tretë, një pishinë verore, beach bare, domethënë vërtet koncepti resort këtu merrte jetë. Sepse tani pa abuzohet pak në fjalën resorti duhet të jetë një kompleks shërbimesh, që klienti kur të vi të ketë çfarë të bëjë, të ketë çfarë të shikojë, dhe të hiqë në shtëpi me një eksperiencë të paharrueshme, mendojmë. Camellia 3 ka tashmë edhe ajo 15 vite që është pjesë. Dhe 15 vite, po. Tregut. Klientët mendoj që meritojnë të marrin thirrje dhe të dinë pak më shumë edhe lidhur me ato specifikat ku ky resort tashmë përcjell dhe ka mundësi, ka facilitete për ta. Cilat janë, cila është periudha më e preferuar, çfarë mund të bësh në dimër, çfarë mund të bësh në verë në Camellia Resort? Patjetër, duke qenë një resort i pozicionuar në vijën e parë të Brekut Detit, vera është periudha më e frekuentuar, ama edhe dimër nuk lehet pas, ne kalohet shumë mirë në dimër pasi kemi edhe zonën e spas, ku jo se është hoteli ynë, por realisht jemi munduar të krijojmë një ambient sa më të ngrohtë, ku dhe pushuesit që vinë në dimër të kenë një oazë, patjetër, një oazë të vogël relaksi për të pushuar. Ne së fundmi jemi shtuar edhe me një aktivitet tjetër, me një fermë, është shumë afër hotelit, 30 minuta me makinë, ku tani po bëjmë një lidhje, një gëshetim shumë bukur midis resortit edhe fermës, ku klientët tanë që vinë të mund të bëjnë guida me puaj, të shikojnë kopshin e vogël zoologjik. Domethënë, jemi munduar të bëjmë një gëshetim që njerëzit u mendoj kanë nevojë. Jemi të lodhur nga social media, nga ekranet, kemi nevojë për natyrë, për gjelbërim, fëmijët të rrisin me dashuri dhe dedikim për natyra. Ky është edhe një ndër ato mesazhet më të bukura që mund t'i jap dikush, e lidhur me natyrën, e lidhur me realitetin, e lidhur me atë çfarë ne jemi çdo ditë, jo vetëm ajo pasqyra e rrjeteve sociale. Ne gjithmonë mundohemi të lobojmë për këtë gjë, doja të shtoja që mendoj që ajo që ne na diferencon nga resortet e tjera është përdorimi i ushqimeve organike, 100% organike nga ferma jonë. Duke filluar nga vezët, bulmeti, mishi, çdo gjë që ne servirim është vërtet bio. Dëgjoj, sa me fjalën bio abuzohet. Bio quhet kur ti e rrit vet, e ushqen vet
me ple organik nga kafshët e tua dhe e servir pa pikë me rapo. Jetojmë një kohë shumë vështirë, po dhe në keq e them helmohemi, se nuk është më ushqim ky që po ham, dhe bëjmë një gjumë të qetë dhe jemi shumë krenar për këtë pikë që klientët tonë hanë ajpën e ajkave, hajnë ushqimin më të mirë. Ne u falenderojmë shumë që ishi pjesë e Trend Awardsit. Do të jemi patjetër edhe në finalen e Awards atje ku ju jeni vlerësuar për punën dhe keni marrë meritat që vërtet ju takojnë për ato çfarë ju zhvilloni në tregun shqiptar. Faleminderit shumë, një kënaqësi ishte imja.